Uniformat blu të korqës finalizuan operacionin e koduar Gorica. Pesë persona përfunduan në prangat e policisë pasi u kapën në flagrant duke futu në Shqipëri malra kontraband. Të arrestuarit janë një doganier, tre punonjës të policisë kofitare dhe një tjetër shtetas. Për të një të u shpallën në kërkime dhe 7 persona të tjerë. Punonjës i doganës në bashkëpunime efektive të policisë kofitare dhe shtetasit e shpallur në kërkim, lejuan kalimin e 4 mjetëve kamion të ngarkuar me mandrat të dyshuara kontrabandë, konfekcione dhe goma automjetesh të përdorura nga pika e kalimit kufitar Goric. Efektive të policis sekuestruan dy nga automjetet e ngarkuar me malrat kontraband.